Droga rrezikon nxënësit e shkollave. Problemi i vjetër i policisë, por dhe mësuesve kryeqytetas ka nisur të ndjecërisht. Të rinë drogmen apo shpërndarës të plurit të bardhë pas një pauze u janë drejtuar përsëri oborrëve të shkollave për vendshitjen e mallit të tyre. Dje policia e Tiranës ka arrestuar dy të rinë 17 dhe 19 vjeçar pranë hekurave të një shkolle, pasi në trup u është gjetur një çese me drogë. Telefonata e arritur në sallën operative nga mësuesit të shkollës se dy të rinë po ngacmonin nxënësit kanë nisur me të shpejtë patrullën e Shqiponjës, e cila më pas ka prangosur dy të rinë me drogë në xhepa. Nuk dihet nëse drogën të rinjtë kishin bler apo donin ta shisnin, por fakti se ata u arrestuan jashtë hekurave të shkollës rinxjerr në dritë dhe një herë problemin drogë për nxënësit, mësuesit dhe prindrit kryeqytetas.